përshëndetje për shikuesit dhe dëgjuesit të Radio Televizionit Fontana. Rrugët imi si gjithmonë që je premtime edhe i mban ato. Ne sot jemi në Në qytetin e bukur të Deçanit, në qytetin e bukurive natyrore, në qytetin e traditës, i të gjitha në qytetin e nderit. Sot unë dhe Genti do ta bëjmë një reportazh fantastik së bashku, ku do të shohim pamje Matitës. E po shikues të ndëruar, tani unë dhe Genti kemi ardhur në një ambient krejtësisht ndryshe, në një vend ku punon dhe qëndron një njeri me vlera dhe potencial të lartë, një njeri që ka respektin maksimal nga gjithë popullata e gjerë e Deçanit dhe jo vetëm, dhe po ashtu një person që ka kthyer Deçanin në një vend fantastik dhe në një vend të mahnitshëm. E sot, ekskluzivisht në intervistë me ne, do t'jetë kryetari i komunës së Deçanit, Zoti Bashkim Ramosaj. I cili jo rastësisht me ka hapur zyret e ne ka hapur dyert e zyres e ti, e mbi të gjitha dyert e Deçanit. Dhe përmes kësaj interviste do munduam që të nxjerrim sa më shumë informacion që t'jetë mundur mbi këtë qytet. Sa do të vlerësoni që mundem të përgjigj, pse jo, faleminderit për prezencën, faleminderit për mundësinë që po na jepni, që më komunikoj me teleshikues juaj me ata njerëz që ndjekin. Gjithashtu, kjo pjesë është edhe një dëshirë realizuar për publikun tonë të gjerë që ka dashur ta shohë kryetarin e Deçanit në një intervistë, sepse ky është kryetari më i mirë që ka pasur ndonjëherë Deçani dhe vërtet ju e keni treguar veten që mund ta çoni Deçanin vetëm përpara me punë, vullnet, optimizëm dhe vizion të lartë. Faleminderit për komplimentin, faleminderit. Punën e kongresit më bën. E po ne po nisim me intervistën, apo jo? Kemi disa pyetje, kështu se Po filloj me pyetjen e parë. Si ndihesh si udhëheqës i kësaj komune? Po, gjithë udhëheqës është kënaqësi së pari, është përgjegjësi shumë e madhe. Kënaqësia vjen prej vetë vlerësimit që qytetarët apo që t'japin besimin që ti me udhëheqës me menaxhuar një komune. Tjetra, anë e medaljes është sfidë, është përgjegjësi, është përkushtim ditor, i cili nuk lën në asnjë interval kohor, nuk lën që më kohë i qetë ose me i jetu ose me i përjetu ato hobet që i ka një person, që i kemi gjithë ta. Shkojnë edhe me pytjen e dytë, që është si qytetari thjeshtë, cila është gjëja që të bënë mësë shumë të i përshtypje në komunën e Deçanit? Në është ashtë fështirë me përkufizu me një diçka, po ajo që më lënë përshtypje në komunën e Deçanit që nuk e gjonë në qëta trebat Republisë Kosovës ose trebat që janë kufore të Shqipë. Në Deçanit në karakterizon një vërtyt që është shumë specifik, që janë njërës tepër bujarë, janë njërës që kurtojnë po, thëjnë po, kurtojnë jo, të kanë thonë jo. Nështë ta prikjeve mërësohëm që nështë ta jemi pak të ashpër, mirë po në sensë jemi shumë njerës bujore, shumë njerës solidarë me sveti dhe në kritë për mbajtë në ty me jenë te për të përkushtum për familje, për venin, në qëfar dolloj nivelli që ata e vlerësojnë, po jam njerës sinqertë, jam njerës sinqertë. Kemë bënë përshtypje për qytetarë, përse tema që më po përstyrë për Deçanin e që ka një herë dhe mështrohet në dhimbje, por se Deçanin ka shumë potencial, ka shumë resurse, dhe jemi met një farë kurthe geografikë si komunit që së komunit me ndër në shpërthyje, dhe pse i kemë bodë për në pyrë. Pa ashtu dua të bëjë edhe një pyetje që ashtë kemi mjaftu e shumë bugjeti që ndodhë nga qeveria Kosovës për komunin e Deçanit? Fatkesisht jorën kemi një e thëmë me plët gojnë një farëdojt diskriminimi në këtë periullë kohore sa tashe 2 vite që ndarit bugjetore si mas ligjit për bugjet të Republisë Kosovës jenë pasyra reale, jenë pasyra publike e që shqyjet një farëdojt diskriminimi si të mos për komunat ku të fillu në është prej Klinë, prej Stovët, prej Peje, prej Deçanit, Junikut, Gjakovës e dherën Suareken që e kanë minimumin e bugjetit të që li fërëm nga nivelli që ndrojë. Shpresoj e besoj që kjo gjeni ka më nëshëm. Shpresoj, kështë që shkujme në përpytin tjetër, qka pëndon me qeshtë e një gjishës e manasirit? Po, është proces i cili
një ditë duhet me u përmbyt. Po. Ajo që është fatkesi në këtë rast, është sepse e monastiri dhe qamit ka bu që dhe qamit mos me pas zhvillim ekonomik të hofshëm. Edhe me zhvillim ekonomik me kompetencë për shkak e shumë sankcionimeve që i ka bu monastiri dhe qamit, qofë me zonën dhe qamit bujt, në qofë me mos lejimin që në këtë zonë me mendoj zhvillimin si që në rruga, shqitoria, lëbore, shqitoria, që esin me drejtim të monastiri. E shumë projekte tjera që ndërlidhen me këtë fytin e ngoshtë, është një farë oazë që Kongres Zhvillimi i Komunës dhe Qonit ka rënë për atë pjesë. Unë e kam një besim që edhe ju besej procesët, herët të sërvohëm kjo që është i kam më te i kalu. Mirë po që edhe ne duhet me pas një farë lojtë durimi dhe një farë përkushtimi konstant, edhe që ndoshmërije konstant për bolë e kërkesa që në pa drejta i në parësyshme. E vërtej. Duke ditur se Komuna Deçanit ka një pozitë të përshtatshëm për turizmin dimror, siç është skijimi, a keni menduar ta shfrytëzoni këtë hapësirë skijimi për ndonjë projekt, siç është për shembull Bieshka Belegit, që ka një gjatësi skijimi goxha të madhe? Thoja është përkushtim ditor i krejt neve. Jemi më shumë ti, mirë po është përkushtim ditor i krejt edhe i kolegëve të mi. Është problem mështë atë me sligu në një emision të tim. Unë ju kësha propozu, ju kësha lut, jo vetëm ju propozu që me shku edhe me vizitu këtu venë, pra shmo kemi një koncept qartë në këtë destinim, sepse kemi punu edhe rrugën, është asfaltu me këtë vetë veç përmëdojnë asfaltime e rrugës që e lidhë dhe qani me plavën, me të pjesa ndohë në plavës që me përmëndu, jemi në përmëndim të fshatit turistik që fond Bjerës Belegut, që është një investim i huj, që është qendra ma me kompetencë dhe ma e mira që ka më ndonë në Kosovë. Këta thëmë me përgjësi të e për klarë, kemi ndërtu fshatin Bela që po e bojmë infrastrukturë që njërës që kanë prona privata aty, jenë duke e bojnë investim të mërkullushën që ka një pjep, kemi shpallë pleqën si vendbanime që tash po mërë jetë dhe kjo edhe kjo vendbanim i cili tashmë rruga po i përfundohet, jemi të i punu me elektrifikimin e atë pjesë në dy drejtime, edhe këtë vit kemi investuar shumë në pajisit të cilat e bojnë atraktive, jo vetëm Bjeshkën e Belegut, dhe po besoj e po shpresoj që në të ardhmen shteti jonë ka me e kalu këtë përmësi në promë komunale, ku neve në jetë mundësi ma shpejt me shtimë funksion. Ka flasim për një diçka të madhe, unë e kam thonë publikisht të shfrytëzuarin, sot me thonë që Deçani në një periudhë kohore do të jetë destinacioni më i parezistueshëm që njerëzit kanë ardhur me vizitu. Nuk kanë me pas, nëse mundem me thonë, në gjuhën e Deçanit, nuk kanë me pas çare parë në Deçanin. E vërtet është kjo. Po. Duke i parë zhvillimet e hapshëm që po merr Komuna e Deçanit, a pritet ndonjë një projekt tjetër madhor? Si që keni bërë deri më tani? Unë nuk kam, nuk jam shumë në pjesën e promovimit. Në të shumë shirë vetëm kjo që kalohet dhe që jetohet për ditë, nuk shirë në pjesë të ansorin. Ta shumë përfundojnë me kolonin artistëve që është vetëmja në Kosovë, po përfundojnë me qenërën e nërë dhe në fshatit turistik që është 1 km, lorë për të shumë. Dhe po ashtu, janë një pjesë investime që me ku kanë me ishë përfaqë. Mirë po jo po përfunduar. Jenë bo punë të noja që me njësë me nëmru për besë nuk e di ku muna me harru me sa në kështu që mështë i në. Duke e ditur që ti keni respekt goxha të madhë nga popullata e gjere Deçanit, a do të kandidoni prap në zgjedhjet komunale ku dihet se dhe 2 vite në ndonjë nga procesi zgjedhor? Është politikë dhe subjektet që në përfarsoj, është vlerësim edhe i kolegëve dhe qytetarëve. Nuk jam në gjendje me thonë tash, po më shumë se po, do të jem edhe një herë në këtë garë, do të jem edhe një herë kërkues edhe një mandati për shkak me mbyll konceptin ose këto synimet që ne e quajmë ëndra për Deçanin me u bë realitet. Janë punë të mëdha që duhet me vazhdu prapë insistimi jam për më të kalu dhe për më shku dhe në fund drejtë këtë në politikë. E po, Zoti Kryetar, një të falendrojmë shumë për kohen e pa këtë që gjete për ta bërë këtë intervist fantastike.
dhe e din që keni agent gëzat të ngarkuar për prap se prap gjetë të kohë për ne. Shumë falenderit, për gëmë njërë për promotion që keni dhe për seriositetin që paski në kreimin e këtyre emisioneve. Ju falenderit shumë, ju dhe të lëshikus të ju. Ju sugjeroj që nështë në shku me vizitu një pjesë të këtyre projekte të cilat edhe... Sigurisht, që mi pos nga një ponë. Shumë falenderit ju. E po ka që ishte edhe intervista me Bashkim Ramosaj, ne do shihemi prap me pamje dhe reportazhin e plotë që do ta bëjmë në qytetin e bukur të Deçanit. Shumë faleminderit. Shikues të dashur, tani erdhëm edhe në pikën tjetër turistike, këtu në Deçan, jemi tek uji i Gushovsit. Deçani, përveç pamjeve të bukura që ka edhe resurse të shumta natyrore si që është ky uj, sepse përveç vetive freskuese ka edhe veti shëruese. E po për fat keq, ky uj nuk mund të shfrytëzohet në mënyrën më të mirë të duhur për shkak të kishës së manastirit i cili ndodhet këtu.
sa mali, është ky mali për liri Kosove. Nëse nuk vdes për këto, më thuj përse jetove. Nuk lejoj bisha slave, me manda ku finin. Gjallë kam Jusuf Gervallën e krejt duga gjinin. Si rufeja nga një mali, o djem të vatanit. E kem dhanë pese loke për liri deqanit. Pese ne kem dhanë për lirin e Kosoves. Fluturo Shqipon je lirë maleve drugoves. Sa shumë tri e treja, po na vinë pa shpinem. O sela Kosovën time, jo të mbesjetimem. Pasha dashurin për ty, kur se ndali zanin. Pushka ime do të këndoj gjithmon për deqanin. Brigade madhe, që erun venin, djemë të më të mirë, jo thynin se tremin. Sa mirën këtë dit, po më punon Martina, një treni, në jena o trima. Jusuf Gërvala, emnin e kena, me trish kronja, shqipojnë dy krena. Në ratish në pret Davidi me shuk, ku ka si ti moj maj mira tok. Si rufeja nga një mali, o djemë të vatanit. E kem dhanë pese loke për liri deqanit. Pese ne kem dhanë për lirin e Kosoves. Fluturo Shqipon je lirë madheve trugoves. Si rufeja nga një mali, o djem të vatanit. E kem dhanë pese loke për liri deqanit. Pese ne kem dhanë për lirin e Kosoves. Fluturo Shqipon je lirë maleve trugoves. Shikues të ndëruar, tani erdhëm edhe në një pik tjetër turistike. E po ne do shkojmë nga do shkojmë dhe reportazhe të shumë ta do bëjmë. Por si këto bjeshk asë një herë nuk do të shojmë. Dhe këtë e them për një mi e një arsye. Apo jo? Me plot bindje themi këtë gjë, sepse me të vërtit këto bjeshk cilat ndodhen në qytetin e Deçanit, që quhet bjeshket e Deçanit, të më thonë janë të papërshkrueshme. Vetë pejzazhi që gjendet pas nesh, para nesh, do më thonë që na rrethën, na tregon shumë gjëra. Thank you.
shikues të dashur, arritëm këtu edhe në destinacionin e fundit. Arritëm në pikën e fundit, jemi këtu tek qendra rinore. Një qendër rinore i cila do i nevojitet shumë qytetit të Deçanit për të kryer funksione dhe atraksione të ndryshme e mbi të gjitha për të rinjet të Deçanit që duan të zhvillojnë edhe më shumë talentet e tyre, apo jo? Si që janë sportet të ndryshme si baleti, kinemaja, bufete të ndryshme, të gjitha këto i përfshin qendrën rinore të Deçanit. Dhe po ashtu, kjo e gjitha kjo është falë kryetarit të komunës së Deçanit që ka marrë iniciativën për ta ndërtuar një qendër rinore që do i nevojitet goxha shumë Deçanit. Dhe gjitha meritat i shkojnë kryetarit, të cilën e kishim në intervistë pak më herët, dhe për kryetarit Bashkim Ramosaj. Dhe për gjitha pamjet që ka krijuar. E po, ky ishte edhe fundi i reportazhit ton. Ne ju falenderojmë shumë që qëndruat me ne gjatë gjithë këtij reportazhi dhe shpresoj që t'ju kenë pëlqyer pamjet që kemi sjellur tek ju. Ne ca kemë edhe më herët së premtimin që ja u kemë dhënë. E kemi mbajtur, kështu që... Me sukses! Me sukses! E përfunduam edhe reportajin në Deçan, kështu që rrinim e le, sepse të djelem, edhe pas ti reportajin le, do shkojmë, do flasim rreth Deçanit... Të gjitha, gjitha, të i diskutojmë! Përgjësi, përgjësi, asë një gjë nuk do të na ikë. Një vend ka që i bukur së Deçani, e që kisha knacin, edhe unë edhe genti më të madhe që ta vizitojmë dhe ta sjellim të kjo.